Vion këm kanë nalë policia atje shpesh ma falin dhe gjithmonë të nëzitu kështu për këto emisionet e qa për dhjene këto. Nga halli. Nga halli, nga halli. Po edhe njerë Patrisi Vlau e vëzit ke kjerën edhe unë e ushtiva pak me pushu. Kjo më nëj kesh kreti, jam në FSK, jam kështu, edhe jemi kolega. Qëfar kolega, Vlau? Po ta jam FSK, edhe në kënë është në bendin e ushtris, normal, edhe po e kanë ato kartat ato, kretë, ID-at. Edhe thash, hajtë qona se pëdojnë me afu dënimin, edhe në pëdojnë për gjunë, kështu, ka baj me kështu me vedri se natë. Oh, kënë në zuna, mua një këtë, kështu, bashkë në milotë. Edhe po dalën nga makina, i thire dhe tha dytë tjertë kolegë nga makina, po dalën dhe tha dytë. Mi njerë kështu FaceTime për thirin, shefin e tyre. Tha shikoj e në zunëm, tha që kom bodhe, që këmë të nëjbo. Një Barcelet, këtu në emision që këmë të regu, cila është Andra një policit. Andra një policit është taketa të radarin privat, me punu për vete, adhe për. E tash ata e kanë përdora të tankon, që që ka thonë kishkërdo të ashtu. E, në denun 300 euro.